Policia e Shtetit. Pasi ikën, pasi ikën protestuesit, dhe policia e shtetit. Dhe direkt tani, direkt tani. Ku është? Ide se ka njerëz brenda. E ka gra dhe fëmijë. Shikoni, shikoni ça po ndodh, shikoni, Serbi, erdhi Serbi, erdhi Serbi këtu, erdhi Serbi këtu. Çoje djalin, çoje djalin, çoje djalin, çoje, çoje, çoje thash more, çoje djalin more, çoje more ti, çoje djalin, çoje more, çoje se nuk ke shanse ta marrësh. Nuk e shoqëron dot o burrë, po ik tani. Ik, bravo. Ik. Olla ik ti. Në personal, jo. I pa fytyrë. O plera, o serb. Shikoni, shikoni bomblat e gazit, shikoni bomblat e gazit. Bomblat e gazit janë mbushura me gaz. Ato bombla janë me gaz, mund t'ju shpërthejnë. O idiot! Ndali more se janë bomblat me gaz. Do na vrisni të gjithëve. Qa po bon, bre? Kordon këtu! Kordon këtu, kordon! Kordon këtu! Kordon! Kordon këtu. Serbi mos. Ore janë trotuar olla. Ore janë trotuar, s'po të ptek. Është amerikan ai vjet. Jam gazetar, s'm pre, jam gazetar. Jam gazetar, wow. Është I po jam bejt. Jesu A ja pun bexhën, ta nxjerr nga xhepi. Do bexhën. Po, Hajde, hajde. hajde, hajde. Është shtetas amerikan ai më. Dakor, dakor. Do të vi Trumpi me helikopter. Ju jeni punatori! Ju jeni maskare! Gra dhe fëmijë, gra dhe fëmijë. Zoti! Dhe dënimi i Zotit s'ka për të munguar dhe juve, bashkë me tradhtarët, bashkë me të keqen. Zoti! Po, ku është ai shefi? Ku është ai shefi, ku është? O shef, e, shiko mua këtu, më dëgjoj pak. Ati civilit që kërkon bexhën time të veshi uniformë, pastaj ta kërkon. Lutem. Dakor? Më lejon mua i të filmoj kur dhunoni njerëzit ju. S'keni turp ju. Abo, kishe mall, kishe mall për kamerë. Iqë civila që këte, iqë civila. Urgjent, iqë civila. Keni marrë gjyqi, keni marrë Vogël aty më. Iqë civilat më. Visi të lutem, visi, visi të lutem! Visi të lutem! Visi të lutem, visi! Visi të lutem! Hajde more mblidhi këta di, qa i ke këta di. Wow. Hajde më mblidhi këta di, si qa u po i dhuroj tema. Se latë na more, turpo. Turpi zotit, më shikoj. Mos me dorë, qet, qet, mos me dorë. Qet, mos me dorë. Mos e prek me dorë. Mos me dorë. Brani i lirë atë aty. Mos provokoni, mos provokoni kot. Mos provokoni, qa bën? Polici kriminale, jeni të poshtër. La dhe kriminela në uniform. Patronazhist, ja ku e ke. Mos provokoni me më. O tiku! O grupi, te vendi jon, te vendi jon. Verios. Ikim për së Krimi me uniform. Hajde se kemi Hajde. Hajde. Zoti madh, zoti madh, diktaturë. 300 polica për të prishur dy çadra. Hajde këtu Shikoj. me pa buke me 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 pa buke. Turp, turp. Qa mëri aty? Është turp. Turp. A ke vlla? O turi. Ku e ke vlla? Ne emigrime ke. O turi. Turpe që mëri aty. Ndihmo pak, o vlla. Ju vrafi zoti o kriminal. Jepja ka ujë, jepja ujë. Nuk u bënami. Mbarua. Turp të keni. O, Zagarke, e Dilan. Hajde, hajde pa. Ju vraftë zoti, ju ma koftë Allahu, o maskara, o qenë Mero, s'ka gjë. Që të kam bërë, të kam shqyër komplet. S'ka gjë. Mbajta gysën, se mbajta do të gysën. Kam marrë Edin, kam marrë një djalë tjetër, kam marrë Eligertin. Qa thu? Janë 3-4 djemë që Më bëri që kishte qenë motor, normal që do i merrni. Po, Turi! Turi! Pista njota! Pisanjota, largohu! Kush Rigerti? Qa jam, me gjak? Jemi push. Është bashkë. Prit. Jemi Foli e Donës të vi Kush e Dona? E Dona! E Dona! E Dona! Hajde e Dona! E Dona! Bisi. Si më ato bomblat e gazit aty? Qa morën? Bomblat e gazit ja të shpërthejnë në I morën? Jo, më i hapën shumë. Morën dhe plasmasin. Kjo ishte vandalizëm total. Hajde, futur live, o Rigert. Sorry. Hajde, Rigert. Hajde, Rigert, futur live. Dale i qik tani. Tromax ai fëmia, ku i shkoi ai Ka vogël gjë. që kishte, priva sot Tromax ai. Da zgjidhim, po prit. Ku është ai fëmia vogël? Hajde, jo. Hajde, afroni pak, hajde. Hajde këtej. Po Andi ku është? Edhe Andi kanë marrë. Ha? Edhe Andi e morën. Hajde, sa i mirë, hajde. Dale të... Përshëndetje! Ja, shikoj, shikoj. Ja fytyra me kokë. Maskarenja. Jam Qetësira, Zoti u athaku të maskare. Deri, deri je pupu, se ama pupu. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama kriminel, kriminel, kriminel. Edi Rama kriminel, kriminel, kriminel. Televizorat e mëdha si kanë në Shqipëri. Ku janë ata? Se ku po vrahen njerëz, po masakrohen, po përdhunohen. Ku janë? Vëllezër, motra. Tu nga sheshi, Janë qeverisës tu nga sheshi, pasi sot u lemerisën nga që u shtua numri qytetarëve, dërguan dhjetra bandit për të marrë zvarr njerëzit, duke keq përdorur ligjin dhe uniformën e policisë, shkatërruan kampin, shkatërruan çadrat, kanë shoqëruar, arrestuar një pjesë prej nesh, na kanë çarë, na kanë dëmtuar, sepse ne nuk po pranojmë të ulim zërin përballë hajdutërisë dhe regjimit të Edi Ramës. Edi Rama është një hajdut dhe këtë nuk e zhbën dot me dhunën që përdor. Madurua i Ballkanit i ka orët dhe ditët e numëruara dhe populli do ta tërheq zvarr, zvarr do ta tërheq atë që guxon që merr bijtë e këtij vendi zvarr. Dhe çdo punonjës policie që keq përdor urdhrat e Edi Ramës, një ditë do të përgjigjet. Kushdo? Ata që vijnë këtu dhe marrin zvarr, vajza, burra, gra, emigrant, që janë këtu me dinjitet, nuk kemi thyer një lule ne, nuk kemi dëmtuar asnjë gjë. Nuk na kanë lënë të vendosim çadra dhe të shkatërrojnë, tregova një çik. Të shkatërrojnë në këtë mënyrë çdo gjë. Urdhëro çka kanë bërë. Urdhëro këtu. Ja. Hajde shikoni me mua. Urdhëro çfarë kanë bërë. Jam Millosheviçi i Ballkanit. Pse? Se ne protestojmë të lirë. Ja çka ka këtu. Hajde shikojni. Ja çfarë ka këtu. Ja urdhoni. Ja rrobat, batanijet. Ja. Shiko bomblat cilat i kanë hedhë kështu. Hajde shikojni këtu tani. Shikojni këtu si i kanë prish. Urdho. Urdho çfarë kanë bërë. Urdho ujin. Urdho. Ja. Ja urdhoni. Ja. Ja çka kanë bërë këta që me krimin ulin zërin. Dhe ata punonjës policie që keq përdorin shtetin, ta dinë që një ditë do të përgjigjen. Sepse ata nuk janë punonjës policie, janë bandit, janë me bombla këto. Ja. Ja. Mund të shpërthenin këto. Këto mund të shpërthenin. Isha shpërthej. Më kupton? Këta bandit që kanë vesh uniform policie dhe kanë marrë peng gjithë policinë. Ata shefat e vet, një ditë do të përgjigjen. Kanë marrë bomblat e gazit këtu, i hodhën mund të kishin shpërthyer, mund na kishin vrarë ne këta. Urdhro ja. Do thoni ju çfarë është? Është modeli i regjimit të Edi Ramës, që nuk të lë të thuash mendimin e vet dhe t'i thuash na ke vjedh. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut. Dhe mediat kombëtare, Top Channel e me radhë, që nuk lënë më lajm pa bërë kur bën ndonjëri ndonjë gjë kështu, të jashtëzakonshme, nuk vijnë këtu kur fëmijët e këtij vendi hiqen zvarrë pse bërtasin kundër Edi Ramës. Të vijnë këtu live të gjithë dhe të dëshmojnë dhunën që përdor regjimi. Dhe qytetarët që na dëgjojnë, kjo nuk është një betejë vetëm e jona, është dhe e juaja. Se kur e marrin këtu qytetarin zvarrë, imagjinoni çfarë ju bëjnë ju në zyra, fëmijëve tuaj, grave tuaja, motrat tuaja, prindërve tuaj. Ja këta, banditë, që pasi vjedhin, blejnë votën, dhe me votën e vjedhur shiko ça bëjnë. Urdhro. Pse? Sepse ne që duam të hyjmë në Europë, nuk kemi drejt të protestojmë. Ja urdhro. Urdhro, ky qe kampi këtu që e prishën dhe kujtojnë se do na ndalin prap këtu do e bëjmë. Prap këtu do e bëjmë. Nuk ikim. Nuk ikim. Le të më marrin zvarrë, le të na vrasin. Një ditë si luan dhe jo 1000 ditë si dele. Këtu do rrim. Edi Rama o hajdut. Edi Rama o hajdut. Ja urdhro ça kam. Ja urdhro. Pse se ne flasim? Pse se ky do të dëgjojë vetëm duartrokitje, vetëm t'i thonë lideri global sa mirë je, je hajdut zotri. Ke vjedh zotri. Do përgjigjesh zotri. Ke lënë pa ilaçe kancerin aty në spitale. Ke vjedh gjyshrit tanë, familjet tona, nënat tona, baballarët tonë, pronat tona, je hajdut. Dhe na dhunon. Kjo është e vërteta. Ja urdhro ç'kanë bërë. Urdhro, hajde edhe njëherë tregova njerëzve. Urdhro çfarë kanë bërë. Çfarë rreziku kish kjo kartoni? Ne nuk donim të mbanim karton, donim çadra normale. Siç i mbante Edi Rama kur qe në opozitë. Ja urdhro. I hoqën këto. Urdhro. Urdhro. Urdhro këtu. Urdhro. Ja. Ja mo ça bënë. Hoqën plasmasin, i bëj thirrje, ndiq këtu regji. I bëj thirrje çdo qytetari që solidarizohet me këtë protestë. Na duhet plasmas i madh nga ai i serave, i gjatë nja 20 metra, i gjerë mundësisht 10 metra, sa të jetë, të na e sillni që të mbulohemi sot se ka shi edhe është ftohtë sërisht. I bëj thirrje atyre që kanë karrige, të na sjellin 100 karrige këtu, meqenëse na prishën 50-60, 100 karrige. I ftoj, i bëj thirrje atyre që kanë mundësi, hajde regjia, të na sjellin ngrohëse, nga këto të gazit. Ja Edi Rama çfarë bëri këtu hajduti. Hajduti që pasi vodhi 50 milion euro me Belinda Ballukun, kërkon që ne të heshtim. Kërkojmë tani nga njerëzit të na sjellin nga këto ngrohëset. Nga këto, se është ftohtë sot. Ta ringrëmë kampin këtu. Nuk ikim këtej. Këtu do rrim. Nuk ikim. Sot edhe më shumë. S'ka. Ky është mësuar me servilat që i blen. Nuk ka. Ne jemi kokë shkëmb. Këtu o do na marrë jetën, o këtu, hajduti. Me dhunë do na ikë, nuk na ikë dot me dhunë. Për me nej edhe mo shumë këtu, edhe mos mu hikë kurrë. Kështu që ju ftoj, e regjia, ju ftoj, na duhen 100 karrige, na duhet karton, na duhet plasmas 20 metra e gjatë me 10 metra e gjerë, nga ai i trashi i miri, na duhen ngrohëse për natën, nga këto të bomblave, që na i prishën banditët, shiko ça bënë, urdhro e kanë thyer dhe karrigen këtu, tavolinën, ja, ja mo këto ishin gjërat e jashtëzakonshme, Shik, me bombla këtu, ja urdhro. Shi si është shkëputur kjo. Shyqyr që i kishim mbyllur ne, urdhro. Ja, i kishim mbyllur ne për të marrë masat, ja banditët ça bënë. A ka prokurorin këtë vend? Ja, hajde këtu. Ja, ky. Ja. Ky 33.000 euro. 33.000 euro një shishe verë, ky. Ky me banditët e vet, do që ne mos flasim. Që nëna dhe baballarët tonë të vuajnë, Dhe ky të pi verë 33.000 euro. Dhe ne të heshtim, ose të ikim nga ky vend. Ky plehrë. Inshallah pi fshelm, inshallah, o zot. Që vjen e dërgon banditët. Që pasi nuk bleu dot dhe nuk na joshi dot, tani do të na mbyllë zërin. Ky, ja urdhro ça ka bërë. Kujdes, çuna, kujdes, kujdes. Ja ky. Ky hajduti, ja ku e keni aty. Ja ky. I dhemb kjo protestë, shumë. I dhemb se nuk ka këtu pazare. S'ka këtu. S'është mësuar ky të rri me, me qëndrestar. Ça? Ça ka? Dale, Edona! Edona! Mere Edona. Edona, ha? Edona! Edona! Hajde. Lër qetë dhe ti. Jo, lër qetë. Kanë marrë një ushtarak, more, që ka fol ditë e natë për këta, për surratit tuj ka fol ditë natë Ergys Llanaj. E ju i tërhiqni zvarrë. Hajde këtej. Si u vjen zor. Kalo këtej, lere. Ec këtej, ec këtej, vazhdoni. Ikim atje, le. Le, e janë me, hajde këtej. Ikim këtej, ikim këtej. Rimi, Rimi, këtej. Ecim, ecim këtej. Hajde këtej, s'ka gjë. S'ka gjë, ecim këtej. Hajde. Merrni, merrni këta, merrni këta që u vjedhin kështu. Merrni Belindën kështu, Belindën. Se Belinda ua fut juve. Belindën, ec këtej. Nuk doni mua juve që u dua dhe u respektoj si djali ish polici. Doni këta Belindën. Belindën doni. Hajde këtej. Doni atë që u vjen me molotov. S'ka gjë. Fal. Dili këtej, eci këtej, s'ka gjë. Lere, doni molotovin. Keni marrë sot një oficer që është doktor shkencash Ergys Llanaj. 18 vite oficer policie. E keni marrë se do Belinda Bauku. Belinda Bauku. Hajdutja. Hajdutja. E kuptoni mër ça bëhet mër. Rri në nënshtrimin e Ergys Agasit. Një një, një bytheci që nënshtron gjithë policinë. Nuk doni mua ju, doni ata. Ça të kaloj, ku të vete? Po të lutem ty. Na merrni gjithë mër, na merrni gjithë mër. Ta mbyllim këtë muhabet. Prekni në goca, ta Hajde, s'ka gjë. Policia jeve me kredi në bankë, ore. Kë ruan, hajduti i ruan. Ku i ke fëmijët, more? Ec, futu andej. Në Angli i ke, si këta. Qytetarët e mër pisa, ka për t'ju ardhë fundi shumë shpejt. Shpirti na Ikni tani, hajdeni me mua, me mua, me mua, me mua, ec. Me mua, lere. Me mua. Ky, o, o, disi. Me mua të gjithë, hajde U këtej. bë Bangladeshi shqiptare, ne u bëm Hajde. Afrikan. Nuk shpëton dot Belinda. Ta dini, as ky. Ua thot Adriatik Lapaj. Dhe ju e dini që unë e di, se s'jam kot këtu. Ky do vej te vendi, mbajeni mend që u them. Ruani veten. Kaq u them, ruani veten se ky e ka marrë rrugën. Do më kujtoni. Pa kë ky ka i Hajde. burni ky, po ti s'ka i burni. ti. Ec, Shumë i keq me kala. Ec, ec. Nuk e di, a ke fëmijë. Zoti trujt. Trujt ec, zoti. këtej, ik. Belindën nuk e ruani dot, as e din. Ik. Zhoni. Ec si aty. Le. Po lere o ikën. A do ikësh tani të na... Po iko zotri na lër dhe ti tani. Do na lësh tani se... Ecni, këtej, ecni. Ec. Ec Andi, ec. Kë? Jo, jo, hajde. Hajde, ec. Vasil! Hajde ti. Lere, kaloni këtej, ecni. O, Zot. Ec. Hajde, hajde këtej, bua, ec, s'ka gjë. Ec, s'ka gjë. O, kush e taklej? Kanë marrë, Edhe Edin, ec para, ec. po po çfarë do të them? Ta pyet Juri mami, çfarë ti them? Mos bërtit, ec para. Ai do të se Me profesor Visin edhe Eltonin të venë këmëse. Tonin e mora e njoftova, po shkon për servisin nuk e hap. Po mere sa ta hap. Merë Dorinën të venë komisariat. Dorinën. Hajde. Hajde. Hajde, uluni këtu tani, s'ka gjë, rregulloni kampin, hajde ta rregullojmë sa të mundemi. Hajde ta rregullojmë sa të mundemi. Hajde, mos u mërzisni, hajde ta rregullojmë sa mundemi. Rregullojeni, hajde. Këtu do rrim. Le të vijë të dhunojë. Paketojni sa mund, hajde paketojni album, sa të mund. Edhe Voltin, edhe Voltin. Po.